Horoskopi ditor, 29 djetor 2023, një njoj me parashikimin astrologik të ujeve. Shenja e parë, dashi, shfrytuzojnë i këtë mundësi sa më shumë me kohën të uajtë lirë duke patur një shëtitit të gjatë dhe reflektimi. Këtë do t'ju përmërsoj shumë humorin, edhe pse gjatë ditës do t'as një probleme me paratë, ka gjasaj që të përbaloni mjaftë mirë situatën, para disa të në botën sentimentale, por që ndronin të qetë. Demi, Sot jeni të relaksuar në disponimin e duhur për të kënajshur. Vendosit planetare të sot me mund të mosien shumë të favorshme për ju se i të komparave dhe financave, por gjithashtu duhet të të rigoni dhe ju shumë të kujdes shumë e financa ja. Ka gjasa që të keni një misi e cila mund të prishet sot dhe mund të kriset për shkak të arsueve dhe të ndryshme. Binyakët Qëndroni pozitiv në të menduarit të tuaj dhe të ka përsyrit pasigurit, për ndryshe frika mund të filloj të mbizotroj në mendimet tuaja. Do të jetë një ditë e përkryer për të blerë artikuj të cilat do të rriten në vlerë. Shmangni debatet, konfrontimet dhe e gjetjet e panevojshme të gabimeve të këtë tjerët, është shumë rëndësishme të gjeni dhe pashje me vetën tuaj. Gaforia Marja një vendimit të nzituar ose impulsiv, mund të ndikoj negativisht një jetën tuaj familjare. Një ditë mirë do tjetë për të rinovuar lidhjet me të afërmit, i dashur, ose dashura i dashurja potenciale juaja, do të jetë një humor shumë të paparashikueshëm, kështu që qëndroni të gatshëm për çfarë do lloj gjëja. Luani, një mik i vjetër mund të kërkojë ndihmë financiare ditën e sotme. Qëndroni larg sipërmarrjeve të përbashkëta dhe partneriteteve. Një ditë e shkëlqyer për aktivitetet sociale shoqërore por dhe fetare. Sot do të ndjeni mjaft mirë dhe të martuar më shumë se kur të ndoshta. Dhe pa humbur kohë do të vijmë me shenjën tjetër zodiakale për parashikimin astrologjik. Virgjeresha Shqecimi dhe stresi te për të mund të ndikojnë në shëndetin tuaj. Ju duhet të shmang një konfuzionin dhe shginimin për të ruajtur qertësin mendore. Qështjet e taksave dhe sigurimeve kanë të bëjnë me një nevoj shumë të madhe për vëmëndje. Dashuri, puthje, përshafime dhe argëtim. Dita ka të bëjnë me romancën e gjusë më stuaj më të mirë që ndroni të gatshëm për disa ndryshime. Peshoria Për ju të dashura peshore, parashikohet nga yjet se do të keni një ditë shumë të bukur, plot me lumturi. Biznesmenët do duhet të hartojnë plane dhe strategji të reja për të mposhtur konkurrencën në rritje. Sot ju dhe bashkëshortët juaj do të keni një bisedë vërtet të thellë, plot shpirt dhe me botë shumë romantike e cila ka për të ndihmuar për ndryshime të, të ndryshme. Akrepi, Të gjitha angazhimet ose dhe transakcionet financiare dhe lëvizje të cilat në fakt do të trajtohen me shumë kujdes ditën e sotme duhet të, të ndodhë me shumë vigjilencë. Dalja me miqtë në mbrëmje do të jetë një eksperiencë e këndshme për ju. Partneri ju kërkon më të mirën për ju ndonjëherë, prandaj mund të frustrohet edhe me ju. Shigjetari, Udhëtimet e këndshme dhe takimet sociale do t'ju mbajnë të relaksuar dhe të lumtur. Do të ketë një dalje të vazhdueshme parash dhe do të hasni të e për vështirësi. Do të keni disa vështërsi me familjarët për mos e joni që këtë ju prishjecin. Ndo shta do keni edhe të keni dhe disa momente të ndryshme të cilat do të duket si kur jeni larkë partnerit tuaj potencial ose partnerit të mundshëm. Britsjapi Për ju të dashur Britsjap, thua se të shenurit inzituar në mirësjeljen tuaj mund të prish një maridhënje personale. Dërkash, merë një parasysh pasojat e sjeljes për para se të veproni me impulsivitet. Nëse është mundu, lërgojë një vetën nga situata potencialisht të vështjera të cilat në fakt mund të ndikoj në rritjen tuaj nështë personale apo dhe profesionale. Kështu që qëndroni vigilent dhe për pranin të uaj në familje, sepse është shumë rëndësishme që nuk të ko të qëndroni pra familjes të uaj në vendimet vështira. Ujori Mbani në kontrol, zemërimin dhe trajtojni të gjithë në zyrësi me një mirësiljet jazakonshme si kur më parë dhe devimi nga kjo trajektore, e cila në fakt mund të jetë një rrugë që t'ju vojë në rrezik botën tuaj profesionale, duke përkeqësuar drejt për drejt situatën tuaj financiare. Të afërmit do tjenë të jenë të gatshëm t'ju ndihmojnë personat që janë ende beqar, ka gjasa që të takojnë dikë të veçantë sot. Dhe peshit Praktikoni meditimin dhe jogën për të përmirësuar aftësinë tuaj fizike. Biznesmenët do të udhëtojnë për shkak të punës dhe këshillohet që të ruajnë paratë e të, të sigurta, pasi ka gjasa për një vjedhje të mundshme. Partneri mund të ketë kërkuar një angazhim të fortë në lidhjen tuaj dhe mos bëni premtime që do ta keni të vështirë që ta mbani.